Shka ki bre, shka ki o birë? Ma, ma, ma se, ma se ty me pare në ble, ma në unë një kujsha, ma. Aj bre bab del jashtë, sa martova s'um le rahat me gru. Po që shërrit me veç dit natë në sëp në unë një kujsha, edhe arrit me veç desh për rini, me në të loshin. O, po për që të e martu. Me i martu. Ka, ka, hajt, hajt, hajt pjellë kje, që hajt, hajt me det, hajt. Moni more bira, moni se unë ju martu para juve, o, po s'kum bo qështu, u konë i fareni, u konë morë, akshami u konë me gru me nejt, jo ditën. A hop, babës hopa, ani se ko me hup, ani, ani se ko me hup. Hu, more Zot, more Zot. O, Zot i madh që po të lutna. Tanë këto vjet i bona. Oh, ha, kurrë be mirë s'un kom bo. Keq po, e pranoj, para ti e pranoj o Zot. Falëm o Zot, se tash jam plak, e gati jam për me lanë këtë dynjo. Gjithë të kom lutë, po s'kom pas mundësi. Sprovë, kum bo sabër o Zot, po të lutna o Zot i madh. Mundësoma që tash në pleqni bile, shkoj një herë ta vizitoj atë veç, atë vend shenjt. Shkë bile numre, masi për haxh u bon shtrajt, s'ka mundësi po, të viti ti që aty, e të lutna të thom falëm. E me mi udhëzu edhe këta fëmi, o Allah, me mi çu në udhë, në udhë t'hajrit edhe mas dekës tem. Se vëllë njëherë për njëherë, mos vetë për shi, që shkam thojnë, shkam bojnë, të lutna o Zot, unë nuk kom pas mundësi kurse, qef kom pas gjithë me shku. Me pas mundësi, po tash s'u merr kush edhe në punë se, për rrugë, për 300 euro kësha punu, të i kisha bo qëto pare, 1000 euro, edhe me shku me një agjensi, edhe me shku, me shku në Qabe, kam qef, qef kam mos me dek pa shku një herë. O, Zot, prana me tonë. Për ty kollaj, veç thu bonu edhe bohet. I kom ra pishman. E di, po njeri jam. Gabimtar, gjynahqar. A ke thonë ti vetë? Lutmu nëse ju përgjigjna. Edhe ai që më kërkon falje, kthehet te unë, unë e fali. Falëm. Ma mundësof qëto. Ma bo punën, me shku n'umre, unë e di që më ke falë. Aj, aj. O, gjuni bre gjuni, theni, krejt theni, ani, ani. Dal pak të eci nëpër katun. Shkreti han, shkreti han, që ka fry fryma e ka rrëzu, baca Bib ta merr menja o shpia e gjaksit është. Slodhet. Ma de hava, s'është ma pushimi si përpara, bëtë. S'vjen kush me të pa, vjen prej Zvicre, rrin 2 javë ditë, 3 javë ditë, as vjen vllavi, as vjen nipi, as vjen daja, as vjen njeri gjallë me ta çel derën. As nuk i intereson kujna, kur erdhe, as kur u ktheve, as me të vetë qysh kalove, se pasha Zotin, kur vishim me pare plot, e kur vishim me kuleta plot, ka 10.000 franga, 20.000 franga. Dy javë ditë përpara që ky baca Bibo më delke përpara në aeroport, e tu më lut me hangër me pi shka të dosht, po tash, e din se tash s'bi ma gjo, e din se s'ka ma pare, s'ka. Kush është? Ka të ardhë dikush. S'jam tu njoftë, që Zotë, s'jam tu njoftë. Kush do koftë mirë se ardhë. Dera shqiptare gjithmonë nuk ka në shilme. A, i Kosovës, kuka? Me tablat Kosovës. O, mixha Martin. A jeni kësaj dej? S'jam tu të njoftë. Që i besë po më nje? Uuuu, djali batra e, pa pas ardha. Qysh je djali, a je mirë? Çka i ki punë? A je mirë? A je mirë? Qysh po kalon? Mirë. Qysh je me shnet? Mirë këtë. Familjen e vete? Po, po mirë. Nana qysh është? Mirë është edhe nana. Ata vllazën e krejte? Keq, shnosh rahat. Shyqyr Zotit. Jo, mirë? Mirë, rahat shnosh. Pasha Zotit. Shtu ka shtëpi, as vje kush as lun kush. A pas ardh pak a? Po po erdha pak një. Ani mirë shumë. A do me nejt naj ditë? Nejt një një javë tani ku mu kthy me Sharrin bashkë. A? Po. Ti? A do me shku kuna do me të nejs? Ja, e kena kry krejt tash. A? Kosovë mas mbrëmë të kena lun. Ani mirë, ja ke pikot se kjo ardh. Ja ke pikot hec. Hajde hin mrena. Hec. Jo, po shkojmë te Pasha Zotë jo. Po shkojmë te mixha Bim, Ani, ka një kafe, ka një kafe, ka një Red Bull. Tana senet i ka shu Zoti tana. Po shkojmë pak te mixha Bib tani kthehemi te ti apet. Pse më pa? Ju, ju morë me nejt. A më ki Pa, miq? ma i madha i dhnohet tani, po i dhnohet ai. Po Po ti doj më ki mu vllat nonës, mu vllat nonës ata më re. Miq të kom, jo do. Miq, nejse më po ti hajde më burr, pshorën ta se as. Migja, migja bib i dhnohet tani. Po si do, po s'din gjë, a kjete aja? Po merr vesh tani, po thot pse po ma ka përcën shtëpinë, Po nuk unë më i lodh, madh. nuk lodhet ai Po e di pasha. që s'lodhet ai, po tani po Hec më ka një kafe, pasha, pasha zotit një kafe Migja rej. Martin, Ha. kym te migja bib një herë. Po rrim pak aty të, unë ku më nejt këtu një javë ditë, jo ku më nejt. A do më nejt këto? Po, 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 A në më po ti e ki shtëpinë tonë? E di. Ti e ki pasha zotit, jo një javë. Me juve ju morë. Jo një javë, jo, çfarë, ngam, u dash mi marrë edhe fëmijët me vete, mu Po, po. njoftu fëmija mes vete bre. Po në qytet jënë dolë me shëtit tani vinë. Jo në qytet, Mi mi dolën pro, me shëtit pak tani vinë. mi pro të migja, mu njoft Po, po, fëmija me njëri patjetër. tjetrin, mu njoft familja Po, me po. njëri tjetrin, se jena shkep na për dynja ora ef. Jena Nuk shkep, janë të po, njoft shumë, fëmija njëri tjetrin për të zot. Ai në Gjermani, ai në Zvicër, njoftohen në internet, martohen me njëri tjetrin. Po, po, pasha Nuk zotin. dim gjë, do të mu njoftu fëmija me net, mos mu shkep me marr dynjon në sy se Jo, po po me fëmijë. Le tash me skoj, me së mërzit. A, A është migja bib kësaj de? S'di, kësaj do të Çka i ka punë, daj? Mirë, më, s'ka punë. Mirë, ma ata zdreshi se hajde ma se. Ani, ani që kufë se asi, Po, shkoj vish pak- për darkë këtu. Po po, te te Ha? për dorë, për te te për Prit dorë. ti tha mani. Mani kjo! Pa lebe me shkojmë në restorant, o Migja Martin, me se shtin zamet. A, Në Monik, po me le me a se shtin. pagun ti a? Po besoj me me stanin. Ani, ani. A se paguajmë pse ti ja i harxhit kreta? Jo, më po, a dhe vish po tham se, A? jo, jo. Ani, ani, mirë se kjo ardhë. Mirë se ju më gjetë. Hajde, pri, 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 djali, Hajde, pri se s'ka, a? Hajde. Pri mërë se s'ka dert. Ti në shpetone je këtu, shpet misje. Po këtu këtu. Ha? Po këtu. Pasha zotit, kënjena u konë të në herët, s'di gjo me asi. Po. Po, më, Se me Migja Martin e leshe shtëpia do jo. Ha? Se e leshe këtu, mirë u kon atje. ku u konë atje mirë? Mirë në ato shtëpi Po atje. ka në shpet huj mërë burr. Ja, ja, kre- ja, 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 një pak a dale veç pak ja. Pa gjynave që që ke. Kush o gjëna, baca biba? Po, për se. A zëtë me e po të dek. Pasha zotë të dhonë shpirt me e po gjëna pitina së më vjen. Le mërë hishutina se ajo nuk... A di shejtani, a di shejtani kur rrin? Po pe di. Në bëth bac bib, se thonë shejtani rrin bëth plakit. Po. Në bëth bac bib rrin, edhe rrin te ngucët e asi. Aj, Po më, le. më. Po po më dhimet apet, gjyna, miq. A? Miq, gjyna, po na A, dhimet. me t'lan një dy java tri me nejt, me ta të kallzoj. Po thua? Po, që tash? Garant ngrik me grut vetë. O, baca bib! Ku më di do ashtu ky. Po, Baca bib! Baca bib! Del, del! Qa? Ha? Po? Uqë, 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 s'ka dërë. Po, më që shto, se në të himrena se gruja vetë pales. Na bërtet e ka, e ka të serta të grua. e Ka më gëzu kur të na she. A? Ka më gëzu kur të më she. Po, ja, po, për ty, po, zota për mu, jo, më shfor. Pse ti ju ki bu bajat, ha? Ha? Ju ki bu Po bajat. s'o kanë mëra, di qysh se kur ka marrë s'o kanë më mashel Qa? Jo, është zotën ta No, marrë. no. po. Ana shte ka po Si- në brenda kë. Kush marrë ko? Që dul. Që. Apo do musafir, o mi Xhabib. Po, pak, zhek, po. Si pak o, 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 se pak me jabanxhi. Të do? Që bi mi Xhabib, A jesh jabanxhi nipi. Ha? Qysh mi nipi jabanxhi? Djali vllaut ja ban gjithët. Haj, më. Unë do i thash, jam të Ah? Po trollat kanë zonë. A mujte, për të Jo, a mujtë. A mujtë qova, flete. Hajde, a himra. A? A himra. A, ne. Hajde. Hajde, unë. Ku u gjë? Ha, s'u shkojmë rana? Ku është kjo, ba, unë. Se? O, mos, mos o ma flat mere, në? Se kam kërkon. Apo të punon klima mrena? Ja, pa klime. Mo bre? A jeni mirë, jo? Mirë, mi Xhabib. A jeni shnesh? Mirë. A jeni kitë rahat? Shnosh, Me familje, me Po vetë. mirë, mi shnosh, ra. Apo punoni, apo gjallani. Ka pak mi Xhabib. Shakabën atë gjumuni. Sa heq. Ani, ani. Ja, valla, mirë, valla, këta mirë. Dole në bërë që aty. Jo në Zvicër, ma mirë i keni punë. Dole që aty në bërë. Rrogat ma të Thash ser, kusha ser, ish, ku të beshoj kërë, se njofta Po besa. vje kush ma. A? O, ngëm. Se ti i ri, si, si ke më rritë. Jo, mërë tash ky i martum, qysh? Amo, kruhen tënë. Po. Tash as vje kush, Ja. as nuk po shkon njeri kun. As do mi ardh kush, unë edhe du më mordh, po s'po dojnë mi u shku, i kom hitu. I kom hitu, nuk po kanë qef, por i të shpia. Shka me po? Jo, jo, morë një muj me nejt. Ani, ani, Te ku? ti, Kysmet. Ha? Te ti. Ja ki pikat, valla. Po, po. Mirë ja ki bo. Se mu njoftu, Se thujnë mi që është vend bobë, zot. po pasha zotë, baca Bib, thot. A është ashtu baca Bib? Po, ashtu po thot kë, e ju morë, me hek mollë. Mu njoftu fëmija, i kesh edhe fëmijën e grun me veti e krejt. E, Vend kam sot du. E, po mi që ajo është mi, mos i ki vend, mirë. Po, po. Një muj të më nejtë, Një muj kismet. Po ti si i vacër be, miq. pse? Po para fëmija kur arshin me bije me motra nejshin shtu. Ti e. Po, nëse morë të dojtë, morë të migja. A? Te Po, migja e Te morë. migja, po te migja nuk rrije te migja një muj ditë. E kur s'rrihet te migja, te kush ku me nejt një muj ditë? Tu shpiton, na ki shpi. Që, tani thot, tani, tani, tani thot, Po jo nuk e kam për ato. tani thot, muslim, do të më konë musliman, do të thot. Tora, s'kushton orë te migja. Ngam se e i gjali madhe ka gjetë një nuse, e ma shumë dhe pirre këtu. Hajde për harë. Për haj, për haj, E inshallah. kam bo familjar një qështu. O, Po, unë e ka heqesh? Keni bo dorsëm heqa? jum dal një ditë, jum, ja, ja, veç, A pe bojmë një dorsëm, pe martojmë për Fies, një metër. fies, ja, ja, kanë, ata kanë thonë, mas 3-4 vjetë e martumin. O, Kështu të vesh bashkëjetes. Fies, ja, fies. A fies. Fie jum dal jum zatet me, me babën e sajna, me nanën e tina, e asë qikës, së më ki kalzu, valla. është mirë. Po merë që është për Si gut, karon është. merë për gut, Si një komoti. Ish, a ishe farmeqsh, bila, kina farmeqsh? Po, dush për Google, A, po, mirë, a, mirë. mirë. Kryesori ajo qika, tu unë e bën lumë. Ah. Gjë e kom penjeti, dudu, Po. kës, Po. s'ja prish për kurgjë. Rot, valla, janë, Apo? Po, Dyta? veç me qarshaf janë lumë, edhe e kanë shtini kësi në shtruj një farë kësi. Zemje. Jo, Mu Ja, fa ja. ditë flutër. e vesi, flutuze. Aha, po. Fu, hina porza im lua, si që e qarshafin për pjetë pjatë qëllë. Shka me bo? Shka o rruaj, gjallë jam, unë rri që kru. Apo? Po. Ani. E. Kalzova, thash, po thirë dikush, tha, shka në rrotësomës ti me gjithë ta. Ta i gruja, tha, si shkur që. Shka me bo? Edhe ti kur i kon martu që shto 4 ditë, s'ki pa dojt pi sobe. Jo, po s'ka këna i goj. Nona vet, mytë të i thonë hajde ha buk, po thot që kjo o buk, për mu që kjo o mjonë, Nusja që kjo krejt. këtë. Qa ti po rrë ato? Ani inshallah ju shkon. Inshallah ja u zgat zoti. Unë jam i knash. Mura atu ata, jo, po. edhe inshallah, Mirë, po i fëmijët hajrit që Inshallah, ti inshallah. E shajmë po. Ja valla une, une e pata njetë me shku në deti, po të kallzoj drejt. Ani, ani. Po, ja po. Alo, shikon. A? Ja, e më konë dy herë kesh, rejf se kesh të të kallzu. Po. Po s'disha tash, A gru, kush zalli? gruja, po, ge, gruja po thot në Antali më shku, unë e thash shkojmë ka dhërmia. Larg, valla gëmu. Jo në Itali. Mirë, Shka ma Natali, mirë mirë. shtë Shqipni në Itali, pse pi qënë paret aqe? Tu kono në Shqipni mi aqo dang. Jo më jam konë, në Spanjë jam konë herën e kalum. A pse, po spanjoll s'na ka njoft atë gjë. Jo që të mirë. ko. Pse me shku aqe me qu parën? Po deti Bacabib Itali, shkohet ka. për shef. A ki shuj? Antali. A ki shuj? Po jo s'penalshin. O? Antali, po tash aty më s'mi aprish grus, unë e thash më shku ka dhërmia, po po thojnë shtrejt valla. Gërmi po s'ka deti gërmi, jo, ma të no. Gërmi, një bazen të kum po, edhe i shmush me kësi, me nërë me thonë mund të zhoba, Po. kur pa e të lirë. Po. Që ta po? Ja, po, po, po thash mos e renet janë, fëmija kanë thonë zgerdhni shkoni ku doni, deri në 10.000 franga thash shkoni ka doni. Tash kerën të ri e kam, atë tash në me lazëm u livdu, po se Ja, nashta po, kemi dikush. me mirë. Si unë e ka, po thmija se ky ky ngroti u kon ta maqar, po s'ka pas faj. Po. Moj mu, moj thmin e mi, moj ani, moj ani, bleke kjerë, shtu visa me his, shpesh e loshin nu. Tash e kum një e ka marrë një kerr, me bo mu kon të vozi shpejt, mi dal një kerr përpara i nolin. Nolin. Ja, po, po. Dritat e gota Mi gja Martini ka po trenat gjë. E ka distancën, Ky ky ka po trenat gjë. Shqyqyra. Qëre, që shpe kishe zemrën, po ta jep ke zoti. Po. A? Po, edhe qashtu. Unë e zemrën e mirë, i bo mirë, ma ka qu zoti. A s'do më shku ti kërkuna? Jo një më konë Antali. Ha, e tash? Se di, po jem konë. Ani. Jem konë ja 10 ditë. Tash se di. Tash Ka- Ha, ka Shqipnia një herë tash me shku pak. mirë, po po shumë. thoj, a? Po bëhet shumë, po Ja. harxhoni, po më dhim një valloj, po nëni një më thmi, për një muj ditë me harxhu. Mi gja bib. Që ari ani Por që to punojmë na me shku një herë një një muj në pushim. Këtë vitin punojmë një herë me shku në pushim. Edhe unë shkoj valla. Çdo 5 vjet shkoj. Mirë, po Një nejse ku tash. mas mrom tjerë. Ti si Para ka, 7 vjete. si ka renet këtë në Po kasi. 5 vjet para 7 vjetë. Po dhe po e kësi unë na merë qështu, po. Se do dy qika i fejuva, qikat e mëdhoja, po s'ke kismet. Po një muj ditë u preshën edhe ato. Shkuan valla do pare, ko gjë shumë, po shka me A bo. janë rahat qikat. Jo, rahat në shtëpi tash. A janë thuj apet, a? Po, Ai, e, mirë, të ndosh, Ai. e, Gjalin e tretë e martuva, një mot mot e gjysë nejti, me gru, i shkoj, shtatzoni i shkoj. Me një me tre. Valla, ja ka linda, s'ka e kom vetë S'keni gjonë. vetë, halo, a? Ja, tha s'kom kontakt heq me Jo. ta. Oh! I kom Hajdi shumë. shkurt paket. Shka me të? Jo, jo. E, ja, ja, unë, Spru! unë, qëre, të e bo men, Raif, qëre, se tash ti i, i shpisë tonë, aci. Unë dajm e kam lanë vetën kesh të pru pare këtu. Ja, po, hajde. E thash si vjet, Ja, po. si vjet, si vjet, thash, sa bi pare, e sta dikush për njerë, e sho pare në Kosovë, se me konë t'i gjujt në WC, E përbuz. e e te përbuzët e asi, thash, jo, mër, ma mirë, Po ti be, A? po ti be me vene. thash, kur hin një në gjëna me shpirt vet, Po, ja s'bën me ime. pasha zotë, na do jo kena, Kena... Do të me ta rahatu vetë, no, Martin, tani me këqyrë Qashtu. me jetë në sen me rahatu. E, tash, unë e dajmë të munu për familje, për vlazën, e për motra, për ata, për ata, për ata, s'ma dike kush. Ketëve në ka rahatu, Thash. valla që kështë Ja, shpirë, po, hajde. Ja, po. Ja, po. Me motra, me keti ka martu, sot Ja, ka nuk i punu vinë. gjithë. Ka punu mi Me sa Martin gjithë. s'kështë shkë. Edhe ti, Se dhe kjo, horon. edhe ti me restorane, me shpia në Gjermani, me kere, me shpia në Bosnjë, shoqër zotit atje. Po, nuk e ke harru venin tan, Puna. nuk e ke harru venin tan. Ja, nuk ban, nuk ban. Edhe pse ty s'të ka ra me kontribu shumë kënena me shit para, ase po ndasht, nuk ka dert e ki hysën e babës këtu, tek e fundit, shtu, shtu, vjen e rren një muj ditë sa të kish me nejt, nuk ka. Po, do të marrë me, me investu, me ndërtu diçka edhe këtu. Po, Se bo. po. po. Je i lirë, një gjë. Prej sheket maru një tri. Më thosha në sen që. Tua? Kjo është e dajs, Kjo kjo. dojve tu është mi gjë. Ja, ja, kom ble. A? A? Të rajt marrë është. Kom Jo. marrë orën e kom marrë. Jo, Po, zot no. asnjë. Orën e gotë. Ora është e përbashkët, baca Bibi. Shkuara? Ha? E ka shitora? Jo, më pasha zot, A? është në emën të babës me dokumenta, me sane, me krejt. Jo, është a zotën ta. Mm -mm. Vallai Martin, jebe po keshte se po shitja. Po. Kjo të nejt në shtëpi dojs, nuk e di a din. Në shtëpi dojs, o të nejt, Nuk e kam Nuk marrë qef, vesh. nuk kam qef mu kaj. se u kon në burg, S'bën. u kon edhe në burg, valla. Puna mi gjë bib që në shtëpi dojës, ti bo mirë e kun shtëpia tua. Se qesën e temin. Nese, S'kallzoj. Se po hi feva dhone, po, S'kallzoj. po veti shumë ka herë dhone. Po me rëndësi, merë nuk për nuk në qyre. Po, po mirë. Kush ka marrë me vetë në sen që ka me marrë? Ala, ala me të bura ka pas pasonika, kur po hin aty, ajo farë grupa, si e pasanike, si e fukaros një. Njëjtë. Me dhe e ki më mlu. Njëjtë. Dhe ndër fune dhe për mi. Me hongër këtë dynja qështu qështu mëj. Edhe me hecë, se une, une i kryta, moshka pota e kryta, Jo, kom me thonë se i edhe fort, morallu, djalo. kanë edhe nuk po nimi. Bina, kaj kafe, kaj diçka se të ka arta. O, se- nuk, po, nuk se. A nuk si arrejt as mas si ardh. Do të na kaj kafe mi gjë bib. Kaq, po provoj të nuk tham. Rrishtë. Po po e që të bërim na, për flodi. Me pi, apo do një ujë të? Jo, jo, kaj kafe. Kaj Red Bull, Red Bull, Red Bull e kështu pika. po, Red Bull. Ani. Po. Ani, se i kam një dy paleta në podrum. Ha. Ja, për çfarë deti, çfarë çfarë mote kës. Po, thua. S'ka marrë ky me zot ja dal me hangër buk marrë burr. O zotë jon ta as deti as kush. Sekund. Kush? Ja, ma sh- Jam me morë me veti këto. Mirë, kanë me marr. Mi gjën bib në deti, be. Ku me shu? Në deti, be gjëna. Ose bi edhe në parët në shkon kjo. Unë me shu në deti bacën biba. Po, pa se që. Pasha Ki vllo? zotë. Ha? A ki vllo. Vlla, po ja kam me borxh hane pin, po me shu këta në luks. Pse më nxi po hecu, u shtramu krejt, u shtramu. U shtramu, u shtramu, I bën uji, uji detit i bën hajr. kujna i bën har? Sa në marë s'ka, u pasha zotë sen s'ko. Une, jo me shu në deti bacën bib, ti ban shka dush. Se gjëna. Unë, a? Gjëna. Pe gëzojmë plak, 70 vjet. Ku me dita a pret tjetrin vet ky më shkon deti mu. Qa thu me dek, ma- mas mas 6 muajve ky. Kush? Na jet marak edhe ty dhe mu se kena çu bibën deti. A s'jet marak Janë gjë? ani, janë reshi vorrin, në koftë se des, inshallah sa Ma ma... janë drejtin djemt e vet. Ha? I ka djemt janë. Kanë marrë djemt i ka harama. Ja, ja, Raif, mos hajde me na përzi. Në koftë se je i zoti me shu vet, në koftë se je i zoti me e marrë ti, migje ki, migja në vend babës, Jo, thave me ti ma... veti, jo, jo, A? me veti, jo, veç me ja pagu me çu vet, se jo me veti. Po ku nuk me çu- ku jam ja pagu? Ku me çu këto Po nuk me shko... mine. Ky i merr por... Deti, une. A? Ky në shkon vet, veç me ingjën e mine. Pasha zotë ja e poret bac bib, poret e detit ja e mos shkoft, ja shkon në Shkup lun kazinë dikun, Jo, jo. ja shu... A? S'ka, në kazino. Baca biba? Mi xhabib ka ka. Pasha zotë Zagor, shkon e blen. Zagor po, ama në kazino nuk luan mi xhabib, ja. A. Ja, ja, s'ma merr. Ja blen Zagor, ja blen plluma, ja blen ku me di çka harxhon pare me to shkon blen fellën për BMW, ky me shku në Jo, det. se ka qef me shku. A? Ja, s'ma merr mendja. Ka qef me shku në deti. Me edhe porë për deti, shkon deti, shkon. Gjynah. Që 7 vjet tha si më konë. Me hinë sevap, bre? Ai me plak hinë sevap? Ta vesim se nashta shuj se të ardhë, të ardhë është, që se ardhë, mos të folim asë. Anë anë e bojmë derë të ase, e gjojmë një, një dakik që aty. Kur ta si të ke fundit pi do pore si për gjysë, si për... Po, mos luni, mos luni. Ha, hajde, pa të sabib, hajde. Kofet? Mos luni, mos luni. A u bon kofet? A mi gjabi? A ka rrymë? Gjezë vetë prapish. Po? Në atë kutinë që e lo kofën, s'kish. I thash asaj rejes, që bebi, hina i kërsita në supë, hajde, hajde, më tha. Kur hina... Nejse, nejse, s'ka kofë. Thash ka një kofë, përse ka ardhë mixha edhe... Ati djalit tem, thash, kushërini vetë, tha nuk pe njoh, s'pe di kush o. Ajo e la nam, Ajo reja i dha zër, më që se e gjali i shkun të qështu. Për fund e gjali. A, po, I dha zër, më që e ngri. Vëng, tha rriktu. E, ujnë e kum pas mush, e këshin nderë. S'ko kofe. Ju e gjali jam i vogli, i shlo me ujtë ftoftë. Se, se nashta pasi. Nuk ka. A beson zotin për my 5.000 franga nëpër dasma si vjet harxhu i kam. Një, një, një 7 dasma dhe dasma i në konë si vjet. A, sa njeri na ka thirrë. A? Te, te, kushërit apo? Te, a ne ka gruja, ka se ja të na su martu kërkush, besa, ja se s'na jep kush, as s'na merr kush. Jo, a. Ja. Shtyn martesat, unë, jo, unë i luti, martoni dhe martoni ja, s'po dojnë. E, kush, kush? Të mi, këtë, Fiqaj po ty bëni najt asatina. A unë për dallim për këti si më konë kërkon, vëlla, kërkush s'më ka thirrë. Se po do të mi qu, o, mixhë. Jo, unë përpara se lo. Në zarf, po. Nuk, po, ko, po, koritna, bile shyqyr s'më kanë thirrë. Shka mi qu? E, ja frizurat e grus ka 2-300 euro te kaci aty, ja fostana sene ka 2-300 euro, ja mi qit në zarf ka 2-300 euro, 1000 euro, bakshisht në muzikës, se kisha qef, apo dit, thosha përshëndet të bacën Bibja, gjusha 500 në këngëtarit. Ka A? Po, për 500 franga ja kam qit Durim Mols. E 500 Meds, e 500 Nikol Nikprelc. Ka ardhur video. Ja, a, ata kanë çu. Ma kanë çu, tha që vëllave, çka po bën hangall, tha po bën këtu. 1500 euro ndosëm se i pa tre këngëtarë i pat një e, mixhë i grus e martoj djalin Hasretit. 1500 A? Se mu ma kishin fshi fëmija. E ka një video ku ja merr tupanin tupangjis kë, e i pëshër bom, bom, e shkuq. Po, 500 euro ish me shkuq tupanin. Po, e shkuq, valla. Po, Shkuqit, po. po, po, 500 euro. Për hatër Ja, Bibs. për, për bacën Bib, me neru, me respektu, me Ja, ase. faleminderit. Ja po të Se respektoj. kë, këtë shpijet asi. Po, ndosht, tek e fundit shyqyr që po janë qëto dosma, e pushimi, po njoftohemi me njëri tjetrin, po rrim me njëri tjetrin me asi. Që që valla që po vinë këta, kur po vinë shuhret po bëhen këto pare. Kur po vinë jo. Po, Si po shkon e dyqysh po paralizohemi, po duket sikur që e kapi Covidi apet këtë vend. Po më shelo mrena, qa, po vrohet kua, po Vetë për ditë, ako shef Qa me bo? Gjabi me ta bu një të vetë, ne. O, valla më sëm vetë kur gjo se qëre, një të kam, s'kam ku që, s'ki kum qenë, edhe këto e kam vlla. Po. Një gja u metë rapitau, ha. Dhamë për dhamë, po të kalzoj drejt, bukë me haj, me hi, me këshyrë bukën e ftoft 4 dite, ka marrë, Ne, sonte në dorë kena të Mixha Martin, krejt bashkë na ka thirrë. Ani, ani faleminderit, e jam të bo sabër, qështu se, qëre, këtë dynja her ki, her s'ki. Po. E, jam të bo sabër me Jo, prit dhe në unë deshta me të vetë diçka tjetër. Po i kam punë ngusht, ngusht i kam miq, vallaj nuk, Jo, jes po të ngushtoj për porë, se Nuk, di si. si na të të lyp gjo. Si na ty të lyp gjo, heq, ja sa. O, vallahu edhe me lyp, me pas jo, apo s'ko. Shka kotri? Jo, ti më na prej një pulë sonte i shkon mirë. E, pulat, mi ka rrugë dirgja, do i kom klluq, nuk ka si. Kur klloq, shtatore erë baca Bib. O të mija bin ka tri herë. A? A, një herë në por kanë ronë në fund shkurtit, i kanë qenë një por zëj, kanë ronë në maja pet, tash për stret kanë ronë. E gusa kom, po gusa tash nuk bën mi prej. Pa u bon ftëf, s'ju hat mishi ju vjen i farere. U ka dhimet pula? Jo më rejone, ta, mos më shti, po nuk i hat mishi se shkoj e qoj pe vove. Apo do, nesër kom e qelë pula zez me kaçurit. Që ato shkoj e ka o pe prej, po si hat mishi. Jo, tjetër sen deshta me të vetë, Mixha Bib. A, ishe shku në deti? Ja, s'jam konë, të ka Po, bërë thot! para 7 A vjetë. ishe shku me ta pagun, unë edhe Mixha Martin detin. Mos ja, u ja. got, me të pagu. Ja, bëq, ja, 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 faleminderit shumë. Ja, si kam ranët për detin. Kam edhe, kam edhe do. Do obligime, do sene, kom do faktura pa pagu të rrymës e tujit, të të bërllogit, të mës vetë. Bukës po ka mungi boll e me shku në deti nuk, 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 nuk ka e shi. Ju shkoni ju, ku kni kon në Itali. Antali, Antali. Ata, Atali. Ah. Shkoni jo, ja, po unë s'jam për deti. Si vjetë jo, më të këshyrë, më palë. Shnash. E kom qenë një farë grupe skeptike që të në rekë, E kom lanë ujë në ora, kur po bje shi, po mushën, e kom një qëty me hi me plakën. Ngro. Një dy javë, po. Ja, jam i Sa as në bojë, s'kom më shku. No, kush skeptike, i thonë grup septike. Qa Pasa bi, aty WC-ja e sanet, kur ase kush s'ka kanalizim, e shelin për me derë, me në më thonë nevojë në ato sanet ato. Ja, jam i Xhabib. Na, po kem qef me të çu n'deti. Ja, ja. A do me shku në Shqipëri, a në Greqi, a në Turqi? Hiq bre, ngon. Na me ta xerr biletën, jo me të dhonë pare ty. Bashkë keni vendos me më Po, qua. po, po, se ki nevojë me shku me pushue. Uji i detit është i mirë për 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 eshna se. Shko bane, shko bane dert edhe me plakën që shiko renit, ajo ka kush ja këshir shpinën ai sen, edhe na i bojmë do plane do sen. A? Zgëzojna me lonë vetë shpi. Ja. Po të jam ti në shpejt. ti Jo veç me pra, plakën shko. ti besa, o, ma ti gjallë, se së po ta qeli këtë barkën. Gëm, e kum shti rrymën frek në shpi. Po, Shtekirat halos ka orë me vënuaj, se s'po të pare me po. vënë. Më kanë me tela shpras, ata dy gjem të vogël, katë silën i kapin, ata dy herë i ka zonë, i ka zonë rryma. I vogli është 26 vjet. Po, po, e di, e di. Eh. E di, e di. Ai tjetri ka 29. Shpinë vetë, se sobën e pritës ma kanë kallë. I vogli pra 26 është. Jo, po kef. I tjetri është 29. Po, për me kesh ju më bo. Jo, po se nga e këshin haru grelicën kallë. Ders. Notën për shoj. Kër e po ketë të pija me patës, me këtë vallave, qëfar tymi, qëfar... Shka me bo. Po, do. Ane, ane. Hajt, shko ti bëne dert me, me nusën tonë. E, Jo në lije, s'marr pisoj. jo, jo, po Jo, me jo. bë derta me shkua, ku me shkua, që shasi. Dyve, dyve po ju çojmë. E tani, po, tani unë e Ha. mëraj. Ha, Ah, Tani- faleminderit, faleminderit shumë, zoti ja u kthej, pse unë s'moj. Çka ka po aty A? diçka s'po gëzohet, ky normal. po i ka punë të lluga se qërë pore s'ban mi thonë. Raif Ka që, problem me gru ky. Hm? Ky s'po gëzohet hiç. ky tash, a di shka ka me thonë? Ky tash ka me thonë, jep me një pare të mu, e mos ma paguni. E na s'ban, pare s'ban mi dhonë kurqysh. Ja, ja, po, res, A? po na pi, pe shkojna pja pagujna na. Na shkojmë ja pagujnë. Po shkojmë na pja. Se lyp mi ja dhonë paret, aty atë Ja, ja, dije, pare, jo. dije që o ka do me bo. do- Gëzohet diçka, A? s'po gëzohet hiç. Po, fukara loke, s'ka me të apenin, fëmija aty, fëmijët i ka, mos më qëtë zotë në gjëna, qysh ja ka falë zotë fëmijët e din. Fëmijë po. Që ashtu dojtë e vetë, që ashtu i ka gjujnë me gori, burrit 48 vjetë, gjujnë me gori gjinin në rrugë, se kësi sanash. Ata fëmija i kanë gojë doj vetë vetë. Tash fëmija këtina që ashtu, a peshe, se cili ma bodal se tjetër kaq e kaq kryte, asi. Nuk e ngojnë kur gjon, asi. 26 vjetë, ta djale ma ka kallë sobën e pritjes. S'di gjë. Ja, na pe marrëm këto dhe po shkojmë pja pagujmë atje. Na ja pagujmë. Ja pagujmë, Se tash ja ky- caktojmë ditën kur munis, Po. e përcjellëm e çojmë na deri në aeroport. Hajde, Bacabi. Hajde, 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 hajde. E, po në Shqipni, që aty dikon me Ku don? Ha mi Xhabib. Hajde. Fole. Po. Ploka më tha shko vetë. Shko tha vetë zvi, tha unë. Si me ha tha njerë, si me Martini tha se ballë ja këna kojt nonën, bile bash qështu tha. Ja këna kojt më shumë se nonën. E unë tha mu qu tash bleshnit, me shku, mu pravollit aty, mi qitë hi, tha nuk shkaj. A din qysh? Shko tha ti e ki vlla, për ty më është, tha mu, jo, vëllaj se jam fisi huj, jam rëdi huj, nuk po du, tha heq, edhe ashtu kështu tha së në lanë gjallin, si gjallin që u martu. Gjoli u martu, Pse? po nusën. Pse po tutet? Desuni, ashtë ka. Desuni. Ha? Këtu kënja u bë bukën aty. Kujna? Djallit me nusin. S'po se s'dele episodës. A din qysh pja pojna mi Po Xhabib? do të tham ja, mo, a thon, ja. Mi Xha Martin në ta E vet, a, në në t'ja nasip, pa tash po në thonë. ta pagun ty. Po. Unë e pja paguj inxhi Je nuk vjen, ja. Jo hiç, a? Je nuk vjen. Jo tha se e kom lon, ka, kanë fund të turit, të nëntur, me shku, tha me të mitë në bajë. Aha. Po më qojnë, tha pak, një tri ditë. Dy netë, tri ditë, boll. 500 ti, 500 unë. E vet, hajtë, su vit. Po, pare Faleminderit shumë. E me dash me shku veti. Shkoj, ani. Ha? Ani vetë shkoj, ma se më kemi tek, po, faleminderit. Ani, ani. Po, na me ta nxjerr biletën jo Në ti. autobus shkoj. Ha? Në autobus shkoj. Shqipnia? Po, po. Jo, ma Shqipni, s'të nga dikun ku, në Shëngjin, Antalya, ku sa ma nga dikun. Në spile me shku ma mirë për ty. Po, aty po, po, aty pa plakën, veç vetë, s'më shkoj, se aty keq shkoj me Hajde se foli une me dadën e mine, ja mushi menën, unë vjen edhe ajo me ty. S'vjen. Sa jam unë e knene, unë rri ka shpia, ka si kujdes. Ja, ja, nuk, nuk, Po na kena më këtu, në një muj ku më net këtu. Veç e ngushton kon, Ai me det. s'vjen. Masha të gazin, masha. Hajde veç pak kështu. Kështu që që kum qillu pak qështu, e përzi idhnimin mërzin me të keshme e hekjun. Se kush më konë lëkur tem kish luj. Ja di. Shka me bo? Shka me bo? Dej nda kek. Hajde mos peqë Që- zoti. Ku i ki, Me trëshi. ku i ki 500 mijat. Se edhe E, Ish, mos ja ep, mos ja ep ti na porët. Jo, po shkojnë atje, po A? shkojnë na, pe pe kryjnë Na atje. shkojmë, se se me bom ja dhon porët, mos punoj harxhën. Hiç mos po, ma po shkojnë na, Unë temën e Mazë se- unë temën e kreva 500 po mijat. shkojnë pe çojna, pe ja pagujna. Edhe i kallzojna kur kanë. Ha. Mi Xhabib. hajde. Mos u ço, mos u ço. Ja, ja. Ti plak, ulu, ulu. Ani shka. Një brasë shumë. Na kena vendos me çu ndeti baca Bib. Faleminderit shumë. Zoti ja shkruaf sevap. Amin. Sa kam keni hec, e sa herë keni bën jetë, e keni fol këtë muhabet rreth muje. Ha, se me bësh ty për një paqa. E. Po, kur o njeri mirë, kur e ka zemrën e pa e madhe, Na shkojmë sa edhe kur i ka renët, se unë, e, sa njerit menoj mi bo mirë, po nuk po ka. No, na shkojmë në Viti, ta nxjerrim biletën te agjencioni aty, me ha, me pi, me krejt, ti vish kimi marrë teshat e trupit e me shku all inclusive e ki. Ja për ngëm, Ha, me shku ti, me shku ju dy, ha, tut na ju këcenaj. po nas, Shmem, pe ki nas, vjolën. na të lyp mu e. Ja, ja, Shme me po vjolën. se ju dikton qini, ja, e ju këcen sa s'ban, e që shdrip, he, a mi mua e din shikam, unë ja qes veç 200 euro. Me qëto, i tham, po du më shku më për mi qatë, edhe paguj biletën, ma lirë këthy se bile ato, edhe amni mu, unë shkoj vetë. Amni mu. Mos e pare, pare mos Që e. e keni bo një, Na shta nuk. nuk. që e keni windows, mi jep një parët mu, unë shkoj e goditi biletën e Zagarin e blin. edhe shkoj. A Amni, nuk, a zotë nuk, ky shkon e blen zagar. A din shka? Pluma, pasha zotë pluma ka më shku. me jo blen. vallahi, ja A? nuk shkoj me bli. as Baca Bib, pare në dorë s'tjapim. Ka, nuk kanë gërdit gullubat. A, Ja, Baca Bib, pare në dorë s'tjapim. Na shkojmë në Viti, unë edhe Raifi. 500 i kam shit, unë e 500 Raifi. I na ka dojmë me shku, me ta nxjerr biletën, ti me shku në deti, nëse o nevoja edhe shtojmë halo, po na i kryjmë, jo ki ti. nevojë me... Jo me të dhonë pare ty në dorë. Po mi jepni. Po nuk të besojmë se na ke rrajt 100 herë, na ke mashtru 100 herë, na ke... S'ki lon gjo pa rrajt e pa mashtru. E ki, e E ki lon shpinë pa harxh, ki shku në gulluba, ki shku, i ki azhu paret në Zagore, i ki azhu paret në fellën e të kerrit, Ki drejt. në Ospuha në O sana. vallahi ki drejt a pshe, s'po reagoj kur gjo. Ki drejt po qëre, ju mush men. Nuk jam ty bo ma ato sen. Edhe me dosh se nuk kam mundësi. Po nërsh edhe një herë të parët, mo e di shka bëj, nuk mirë në me kësi sene. Nuk bëj ashtu, nuk shkoj kërkun këtë punë, sa i përmenë ti asnjë si bëj. Shkoj vetë besën, pja opi vetë, kom e shku biletin me pagu. Unë si besoj, mos më këshir mu, unë si besoj. Që dani me bo E që të përcjellëm. mirë, që jo, Ha? Ja, Shna. në portë dhe përcjellëm çka po bën. Qofse shkon me bu diçka tjetër e nolëm dhe ja morëm porët. E ashtu ban. Ashtu ban, vish dije që kom me të mashtru. Yes. Pasha zotë, Pe përcjellëm. në dorë tonë është. Ani mi Xhabib, po A po ma bani për hajr. Ha? Po. Unë ja kam dhënë paret Raifit, Raifi i ka ta na paret. Hajr paç. Për hajr. Hajr paç, faleminderit shumë. Shumë, për shumë. Po s'është për herë. Kjo kur të shku në deti me ja bo për herë, s'është, ha? Ani, Faleminderit shumë. Ja si një, Një heq me si një një miki. nëse o nevoja dhe shtojmë hala. Po. Veç shko ti edhe kënaqu. Boll që ju ka kushtu zemra, ju ka ronë men, me bon që Po është zotë mos blej zagar, po Ja, është zotë shumë. mos harxhon kerre. Pasha zotin jo. Eh. As një për shty në shka Ka bu për men, bin nuk zotë kam këtu. me bon. Ja, në kur të bën bin zot unë i bëj i besoj. Edhe një po ju thom. Kini muni krenar për herë të parë, ti bacukne edhe ti një pjem, kini muni krenar, ti për miq tonën, ti për vlla tonën. Rryj me ujë sa në i kry unë këtu. Ti s'ki nevojë me shku me ble kablla. Këto, Eh. këto, këto pilon, unë, Eh. ti i pagun këto. Eh. I, se më ke pas thonë, që unë t'i kry. O, kryeje po. Për herë të parë, keni me po, keni më binë që nuk i keni qu Inshallah. parët në haram për në halal. Ani, Inshallah. Eh. Inshallah. Ani. Faleminderit shumë. Hajde. A Hajde, presim tash, në po shkoni, A, po. Haj. Hajde, faleminderit shumë. Haj, Xhabib. bacë. Ha. Hajde me të mira. Për të mirë, inshallah. Me na pru biletën në shtëpi. Po bre po, Hajde. mos tanin. Çfarë? E, Në qafë to- në qafë tonë. Që, Në qafë tonë pasha Zot, ha? se di, Je me përcjell gjithsesi, me përcjell. se di. Taru, na hypim kerra e përcjellim ka shkon ky. Hajde, baca Bibi. Hajde, faleminderit shumë e për të mirë. Hajde, ditën e mirë. Zot jam shkru se o. Amin. Ko më lutë për juve, morën men. Ki mu lut në deti. Hajde, më dhët, hajde. E, na fok bre që, na foka janë. Unë e di pse më gjetë që kjo. Sa herë kom pas një jetën e keq, sa herë kom menu me bo diçka keq, daj më ka dalë prap keq. Se jo unë e kam një jetën e mirë, edhe Zoti ma pranoi një lutje që e kom bo që sa vjet, kom bo sabër, që e jarë dakik. E më Zot, faleminderit shumë. Zoti shpërbleftë edhe këta dy. Se vallaha po të kallzoj drejt. E kanë bo një punë që, haj me det, haj. Që as, as se kom menu që më vjen qështu, në shpes për ju kallzoj, ty bën një art interesant, kur që? Veç, kur të morin vesh. Shka lype u bërë prej vitise erë ka. Se di veç. Ka o të shkua, shka o të Ja, bërë. inshallah. Po të kam thonë, kom i harxhu paret. Jo, be ka dalë me Të sugurë dikon se kanë si thonë dihet. të xhamia madhe. To, to, Ka to, dalë se po vjen. Jo, se i farë. Agjencia, po. Po, kom me shku, kom me ble zagora se pllume. Jo, be se s'ka zagor këtu. Po, a disa agjencione turistik të i kin Viti e prej Vitis ka ardhë në Prishtinë. Shko me të di. lypin në Prishtinë. Zoti di çfarë menimi e kokën. Shik se e gjitha. Ihram, umra. Po qyp. Në foka jam. Ose ka ardhë me ble fishek të Altis. Ha? Jo, ka dalë, ka dalë. Ku ka henkë këtu mrena? Shu, tash, tash pe përcjellim herë. Ha, që të hi... Që tjo, që tjo e ka menën me hi tash. Tash e përcjellim, na ta kqyrim vish për sere shka po bën. O, kuf mirë. O, mirë se vjen. Selam aleikum hoxhë. Aleikum selam. A je qysh je? Mirë, alhamdulillah. A po lodhës? Ka pak. Qysh po pak arcen? Mirë, alhamdulillah. Ti qysh je? Ani, mirë, apo qështu edhe. Mirë, mirë, ham për zotit si plak, si, si. Ka A? punit? Knej. Vallahi be, po të kallzoj drejt. Jo mordë me të vetë, qysh është mundësia, qysh është puna me shku, po kam qef me shku në Qabe në umre. Mas. E që ta thash, të që kjo agjencioni e tjerë, tha, ko që ma kanë livdu, po të kallzoj drejt, më kanë thonë, nuk i ka çmimet e shtrajta shumë, edhe ishin hotelet e mira, e kete, demek, ngat aty, ngat Qabës, ngat haremit, autobusi me njerë me ardhe, për stacion janë plakun, me hecë ty bën mujshme, mo. E që ta erdha me të vetë, që ki mundësi ma bo të mujshme me shku qef, po kam, po të kallzoj drejt. Kom lutë Zotin që pale sa vjetë, po po më duket, mas mrami, po do mu plotësu lutja. He, mashallah. Po më kallzon që ki mundësi të çmimet e këto senet. Mi Xhabi, mas pari po vjen mirë, ti pas ke ardhë bashkë në vendin e duhur. Kjo është agjencioni jonë Ihram Turizm për umre. Në gëzofsh, inshallah keni punë, bac. Amin, amin, bac. E, sa i përket mundësive, ofertave, sene janë të shumta, lloj-llojshme, edhe bashkë që kanë thonë, jemi më të lirtit edhe shpresojmë të Zoti me konë më të mirë. Na fillimisht kemi oferta të cilat fillojnë nga 1090 euro, pastaj varet a don ti me pas edhe ushqimin atje, a me do të Jo. hangër vet, Ja, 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 vetë, ja, a s'di me me prena. monaj sen me veti pi çantës, Se di jam lanë me mu, kisha marrë vëlla të pshteta, që si saloma, që si sene shpeca, patligjona, kompira, kisha marrë. o të Kompira, prijet, s'di me edhe drejt mi qërë, po gjabi. veç i kisha zije, i kisha unë që shta, a bëna? Jo, mi gjabi, po na i kina të gjitha atë... Ha, i gore po bën me mua. Pas më Unë po du me hongër sabahllëk, drek edhe dorë, të trijet. Se Ja, pa, po me pa, hongër për shkon atje? ju, po për me hongër, ju, po po, ma unë të në të gjallë, se dha që i zheg është, apo? Po, po, mi gjabi, E ki mundësinë me marrë edhe drekën edhe darkën tëna të mirat kanë me konë atje. Mish, a ka se nuk Ka edhe mish, ka gjitha ushqimet është meny internacionale, bufe e hapur. Ne amëlzim, amëlzim a ka? Ka amëlzim, ka langje, ka tëna të mirat. E, faleminderit, kjo u kry. Tash kallzom ti mu kështu. Sa larg hotelet pi Qabes janë? Hotelin e kimi Xhabib 10 minuta, eventualisht 2-13 minuta. A je i mirë këtu me eca, a je i fort? Allahu rrofshi gurit dal me hec, po të kallzoj drejt kodra thik për pjetën, edhe deri në Lybeten, bash nalt s'po të rrej, si më konë nalt se ftoft, veç te në gjysë, ti kom shku. Ej, mashallah. Edhe kom nejt bile aty. Ku ke i fort? Po, ja, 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 me Jo, frymëmarrje të na s'kom ki- problem. Me zemër jam tip top, gjaku im rrin stabil, mirë jam. Që ta thash, ta shfrytëzoj se kuj dihet, unë plak, po tut na po më keqësohet gjendja, po më jet më jet marak pa shku. Dhe se Ustra, s'shkoj. ustra ka pak para se me ardhë atje. Fitness? Hec ka pak. Jo fitnessnin, po kështu me dal, me hec, me... Jo, dal, dal, jo, dal, dal, heci unë, ja, po. E ki 10 minuta e te 12 minuta me hec, rrafsh e ki, e, po e ki mundësinë me hypë edhe autobusit 5 minuta ta pran. E, njëkohësisht ki mundësi që shoqnishti bashkë me ata edhe të orë të boj ibadet, të boj dua, thirret ezani vjen për ikamet aty në Qabe. Qas nga ta? Muj 5 vaktet me shku me fol, me fol në aty në harem. Po, 5 vaktet vjen i fol në harem si zotni, O të hum, kështu, edhe mos faleminderit mos shumë. të të se nuk është ashtu shumë zheg. A? E, te ki të lashën ashta pak me nxehtin, po Zheg, janë e, klimat, floka. në tana anët janë klimat, janë O bas mua as ftoftin, s'ma do shumë as nxehtin. Floka më del qështu kro temperatura, nxehtë edhe kur na ftoft mërdhina. Qështu ngujë të po s'di, kur dimi që i kam të mjet, akull më rrinë gjithë. romatizi, ha? A, Roma, na ka prish neve. E, Mirë. ha. Bac, kështu. Kallzom, shka përfshihet që të farë pakete që po thotë Po. ti? Shka ka me vizitu unë aty? Përveç që me shku me kry umrën, me bo tavafin e këtë ato pu. Mas tani, shka, shka ka? E, ti fillimisht që ke me bë umrën bashkë me neve inshallah me grupin, unë inshallah do të A jem. ti e udhëheqë? Po, unë jam udhëheqës dhe A po mjeni me mua hec po mje? Po, po. A që unë ty po të një? Po, i na taku bre ndërkohë me Xhabibin apo. Unë s'pe di s'po më kujtohet ku, veç unë pe di që të një, kena nej dikun, kena bo muhabet. Unë jam hoxha Fatlumi. Po, Fatlumi Mehmeti, qartë, a fos? Edhe po kam fillu me këtë agjencionin e umrës që 3 vite. O, halal. Po edhe më herët kur kam qenë student jam marrë me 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 këtë e, profesion edhe alhamdulillah e du me shpirt edhe qëllimi jonë është që jo mu ardh atje mu nda të kënaqën. Kjo është qëllimi jonë. Inshallah, inshallah. Ë, Nuk jam kaj të gjijë, nuk, zgi- nuk ka se, nuk qes kajde shumë. Ja, ja, me pas hotelin me klim, më konë veti veti, vet. Nuk kam kështu, a din kallabllak ka 5-6 vetë vëlloj, bac, ja se, a jo, a? ja se, A po e di ta unë bojnë e që një qysh te. dhomë këto teke, Jo ose- në qeropa që aty ju venira më zvet, kështu kam qef vet më konë. Ani, ani, mashallah. Ta bojnë një dhomë të një mundësi shumë Me të mirë. klim. Me klim, me tëna të mirat, e ki recep- recepcionin e gjanë aty me nejt, njëkohësisht e ki kuzhinën, ushqimin. Në cilin e ki- kat, për shembull, Po ti ja morët apo dën manalt? Më nalt, më nalt, Po, më nalt, më nalt, më nalt, po du me po sahat kullën aty, sahat dalë nëse. Po, po, hoteli është me 1700 dhoma dhe mund me zgjedh cilën pamje po dën, ka Qabja apo ka Sahat Kulla. Ata jemi hasan. së A, faleminderit shumë. Te që të i knaqt jam. Je i mirë se Tani, ardhe. që të sen? E ki vizat, biletat, transportin, e, kena me vizitu gjitha vendet mi Që ta thash, shka, kume, shka, shka? Në Mekë, Shka? ta qënë mollin që je ardhë edhe për haxh, se ato vendet e haxhit A muj me kry edhe haxhin që të harqë? Ja, me kry edhe haxhin, mi qabib nuk ka shkua, ti po lyp shumë, ka dalë. Ti njerë Je, pe me ka mshti, gjetu. je, po thom, me kry umrën e di, e di që nuk është tash si vjet ka shku mo. Me mshti në list, me qëtë, me qëtë këse, me qëtë hamle, vitin e ardhshëm me kry edhe haxhin. A mon është A mo? be mi qabib ato na nuk i kem dorë, po sa i përket umrës, inshallah s'kemi met asgjë mango. Edhe kemi u kënaq, edhe kemi u pregatit për haxh, e pastaj shkon regjistrohesh edhe Allahu ta mundsoft. Amin, amin, faleminderit shumë. Eh, ngëm. Ku kemi na çu tani masi të kryet umrën, po, më intereson, a kemi kemi na me shku me na në, çu në në shtëpi? vendet ku shkojnë haxhit, në Muzdelife, në Arafat, në Mina. Një po, këto na ka atje pa. Ku i gjujnë gurt, Po, ku e gjujnë Po, drejt. Ku e gjujnë dreqin, ku e gjujnë gurt, edhe kemi po shpellën në Hira, shpellën e, Nur, edhe njëkohësisht në Medine kur të shkojmë atje, mos mendo që kemi nejt veç Mekë. A dhe në Medine kemi Kena shkuar? me shku te vorri Prema. pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me i dhanë selam atij, me fal dy rekate namaz, një namaz me fal në Medine sa 1000 namaze, një namaz me fal në Mekë sa 100.000 namaze. E shumë e shumë shpërblime tjera, për shembull, nëse e fal ti një namaz në xhamin Kuba, sa me bo një umre. Këto janë krejt premtime që i ka premtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. S'po besohet, vëlla. Po më duket se unë, se pa shku aty, të qysh se ti. E, bre, më gjatë. Së vjeti bona, kur s'më kesh. Një herë kur kisha, i ri, me anë për mi kapuq. Tani dikur, kur tash më plesh një s'po kam, tash më, po kam qef, po s'po kam, a qështu, dynjoja shumë me bo. Po, a po të nimon naj kush, a veta qysh orë puna? Ja, sa për vet, ha. Veç në televizor e kisha pa, vëlla, kisha këshyr, sa për vet, kur. Po, po të ka të drejtë, e që i zoti e boni sebep një vllo temin, bacoknin, Martinin, s'di e një. Martinin? Edhe një temin, gjatë vllavit, i ka dek ati, je, je po po. Je po po, i ka dek e për shpirt babës, e kish bon jetë, tha, po du, me që kanë hi për gjysë, vëlla, 50, 50, 50 Martini, për qind, 50 aj, ma shkurt mi kanë bo një mjerë, mi kanë dhonë, Për me shku n'umre, po ti tha 1090. Po 1090 është bacë këte. Nuk i kam, o bacë, se mi pas edhe, edhe 1900 i kisha dhonë. Ama nuk i kam, së 1000 i kam, a bo në bacë, që ma që i ta kry... Ma pagu unë e bacë? Jo, ma pagu, po ti ja, po pas si të kthehna në Kosovë, bëjnë e sen, a shes në i pula, në i gusa, në i sen, ti opi, më stanin. Hajr, inshallah, ani, bon. Bon, bacë veç që të e kena një kontratë, na? Pa? E lexon qëtë kontratën, edhe e nënshkrun, Edhe... Ja, dhe bas me lexu, s'di. A s'din me lexu? Jo, dhe bas që ku më ki, që ku jam, që ku je, po, po shimi gjallë jena, shka ku me lexu letra shkronja aty, o bas. është procedure... Po, po të besoj, o bas, në ty. Po, ti po më beson, po unë s'po të besoj, o bas. Se bas, ai pa besë, po do kënë në ty. Nuk është që s'të besoj ty. Ha. Ti, inshallah, je ardhë musafir, qasaj udhe, po, kena një do fjalë për ty, jo, do burgje, do, do lavere me njerëz ma herët, si mi xhabib, tash. O bac, njerëz jena, gabimtar jena, gjynahqar jena, ç'po menon ti? Kum bo çka kum bo, jum pindu, i kum ra pishmon nuk i bëj mo, tash, qysh po menon ti me ardhë, unë me, me kry umre, me shku në Qabe, me dallavere me qivia? Mo, mër bac, mo. Po më duket e paske për një me. Për një me e kam pasha zotin bash për një me. E, ma sh... Hajgare s'jam tu bon, bac. Një shkruj, a, mirë me ta emzo gisht, ta bën me dhonë. Bën edhe gisht, po, veç një shkrujnë që aty. Dhe ma ta shkruj. Hajtë se nuk është e lashe, hajtë. Shko gola që bërë. Hajtë, që qëtu. Qëtu? Të në shkruj, po. Që? O, kry. Që kjo? O, kry, bac. Veç, edhe paret më në i dhonë, bac. Po, mër bac që në xhepi kam vallohi se... Që ato, një, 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 një. Me njerëz si kanë, me që, me njerëz të japi. Në rregull, në rregull janë. Njej, njej, njej ma mi ma, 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 ma hasul. Njej që të nërë të volin. Njej se ma sënina. Që një mi, mirë janë. Eh. Mirë të ku kanë... Edhe në thet, kur të kthena t'i opi. A kur të kthena? Po inshallah, pa i shes, be thash, në i pula, në i knusë, në i gusë, pa t'i pru se no. Se me veti, që tu i këm kej. Ha! Ah, një canë s'ta këm me që. Që edhe... Shka dush, më nështë me mbo, po se që këm pore. Lem ku dush, ndash në kretin, një me aki më më qu në atë zallina të që, Po, kom me motorë kam marrë. Kretine të deve, të, të motorrat, e ku të kishë? A më lonë me hyp deve, tha? Po qysh jo, mërë, po ty ata Më kanë thonë që tomli deve, sa është i mira, a mund me ma mjel aty Po i laqë është, më gjavi, i laqë është, po. Faleminderit shumë. Se qështu që të flet pagesë, mere, Po. edhe... Jeba hi se po të besoj, a? Po, ja, A. mere, ato edhe ihramin po ta dhojnë, na, A, e, e ki edhe ihramin këtu, Okej. gatshëm, edhe inshallah takohemi ditën e nisjes. Faleminderit shumë, bac. A po Për she? tjera, që- Po realizohet apo? E, si dihet. E, si dihet. O, selam aleikum. O, aleikum selam. A je burri fortë si je, ku je? A je farë djali? Mirë se vjen, po po mirë faleminderit. Çka i ke punë? Urdhnoni, mirë se. Qysh je me shkas? Mirë faleminderit. Çka i keni punë? Ah, sjell, sjell. Mo, mo, ka ka dalë dalë. pas se kjo është. O, ka dalë një burra. Mos e kemi ra pishman. Ole, Ka dalë. Ka ole raj. Po qysh je si? Jo, jo, shu, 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 po se ti ki pas rrugë gat. Qysh je me shnet? Mirë jem A je faleminderit. mirë? Krejt mirë, jo? Nam shnosh, rahat. Ë, çka ju qiti? E pasën bib do punë, a ashtu. Ku janë paret? Ku janë paret? Piska, besën. 1000 euro pas Habibi ke marrë. Oh, ka dalë, dalë besën. një herë, ka Qysh ka dole? Po 1000 euro, be. Po pse nuk shkove në Viti, 100 agjencione turistike në Viti? Os, os. A i ke pas borxha, shka, ka, ka shku. A thash se Ka kom dalë një A thash se kom i hongër, po jo, ka dalë a se nxehti shumë. A thash se Po, so, so. A thash se kom i hongër pore. Sabër. Ky ka hongër pore. Jo, Po, po ma si the. Jo, ka sabër pas Habib, se paret me njerëzin aty fitu. O, Martin, sabër, Deri ta be, ka kallzoni, dalë. ka dalë, be. sabër. A po më le me Ku janë paret? Që pret. Na fal, hoxhë veç Gam. A mi dha pare për deti ti. I ki ble grus festan, a? Jo, bre vallah. Nusës djalit. O, jo, Ah, jo, veshanicën jo. për nusën Jo, djalit. vallah. Me Jo. pare tona ti ble nusës djalit O, festan. nalë, apo da më ta spjegu. Ku janë paret? Ku janë paret që ky i ka morë? Ja kom dhonë qitina. Hojsa? Tu menu, tu Ti fiqiru. së hop me paret mia ti dhonë hojsë, Jo. me nësh rrugën, me nësh xhamia, me nësh sana. O, jo, mare, jo. Ah, si s'kena mujt na mi dhon paret, mi a dhon hojs paret. O, e di që ke dhonë, po jo, ka nalu, nalu! Mos ma bën me xeher, mos ma e këtë. Prit. Ku janë paret? A? Ku janë paret? Ja ku me unë këtina, erdha këtu, a më tha shkoni në deti. Po, Nuk po. doshta me shku në deti. S'doshta me shku, s'jam për deti unë. E mi ble nuse. Ka nusës jo, festan, a? çfarë nusës, ka maru më vo këti jam për deti. He. E bona një, Tash i vyn festonin e bona një, thash, që të porë që mi dhatë, mi u gjinë edhe juve, me ushti në vend ku duhet, më s'pja u qu, qysha ku më qu për para, ka ku mujta bërë gjash, shash ku më bo, thash në halal, njerësën e ju, erdha u regjistrova, këtu po të më shku numrin në qabe. A thash sa rënë? Mos jam të rrejt, Qëre, si jo në arsy, pasha zotin, si jo në arsy të rrejt. A dhe marrë sa herë i ke marrë pare ti me shku në qabe? A dhe marrë se tri herë i ke marrë pare, po ti pare të vorrit babë se ke harxhu ki ble fellë në të kjerët mërë. Pse po na rrejnë? Ja, ja, një kuj për jashtë. të kryt një të, ja kum qaq ma shumë unë me mërmerë s'ja bëj. Po, është haram. Eh. E visëm hoxhën. Jo, po s'po du me përzi. Vetë njërin, që ku? Ai na ka e ka o po shkon Që ku kontrat një, që? Që ku ku më shkru? Është e vërtetë, e vërtetë. Që mëre? Ja kena dhënë 1000 euro. Më fal që po të shqetësojmë se tash ti je në zyrë Pa problem, por ata jemi ato për mos sqaru e kem zgjyrën, Ti je është e regjistruar. Je serioz, je burrë Po. i mirë, unë një një më ti. Po me këta po na del të noshe. Ja kena dhënë 1000 euro më shku në deti. Tham, shkon në Viti, merr një bilet, cilën dush agjencion. Ka ardhur në Prishtinë, shkon të lyp që kështu. Po thotë e ka pagu umrën. E vërtet është, e vërtet që na e, vetë sa i morëm më herët parët, edhe ky e ka bërë rezervimin, këtu e ka rezervimin në shkrimin, Oh, në vulën e agjencionit, çdo sen është në rregull, e ka bërë njet. Po, A është me sahi? Qyra është emri i tij? Ky e ka bërë njet, po po, emri i tij në që? Mixhabi. Edhe e ka bërë njet me orë numre, unë e fula me ta, e bënëm kontratën, e nënshkrujti, ta ju më pëndu, i kum ra, i kum ra pishman për çdo sen që kom bë më herët. Na knoshe zemrën. O, na knoshe zemrën. Na ke gëzu mi xhabi pshtash. O, na knoshe zemrën. O, ma të përshofi zemra jeme. S'ki shfa dhe vla, jo, O, për hajë, bacabib. Haj, po, O, shka shumë së këthafshë, bacabib. Pse? A? Pse? Po, a do të më thonë, a do të më thonë Ja, që ja, ja. Ti thuj këtina tash shkofsha, u kthefsha, e mirë ju gjetësha. Shkofsha, u kthefsha, e mirë ju gjetësha. Për qafe, për qafe nipin. Për hajr umre. Ai paç, faleminderit shumë. Si kjo Allahu basa ta be? pranoft. Zoti ju shpërbleftë Raisi edhe basa. ju. Shumë faleminderit. Po, zote, ngom. Uj zem zem, mos më harro. A ka drejt me marrë? Po, po. Po, ky e ka drejt 5 litra prej neve, çdo umregji udhëtar është e, U, ju, u, Uji ju, në jo po, mi ka dy e gjysi doni, unë s'po du heq. Ja, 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 një litër. Veç Ja që e bëll. Veç a është me sa hiqi kjo? Sa hi është 100% me Po, atë zotit. Sha zabër. O, o, inshallah, zoti ka boll ta ban, e inshallah, shkon mirë. O, faleminderit, o, më shlirove, o, hoxh. Po. Më shlirove, o, hoxh. Që, Faleminderit edhe a juve. përshet që s'ja A kum t'ja qu. paguj unë, a t'ka met në sen bërsh? A? Jo, ka thonë një 90 euro kur të kthehet, ka Ja, thonë li. e, i paguaj e sene. Ja thash, e shes në i gusën, e sën masi të kthejna Se ja. sa ke çmimi? 1090. 1090? Po. Qëra, hoxh. Qëra ku i ki? Na le 10 euro bakshish me të halal i ki. A se san si ki borxh, mo? Bane rash. Pa me leje 1100 rash. Faleminderit shumë. Faleminderit. O, ban ma halal Baca. baca. që u kry. Halal edhe ti mu, munën që e ke bo dhe tash. Shkërove. Po ma në fund, që. Ja na ka gëzu. Ja na ka gëzu. Pasha zotë të kojtja. Na fal hoxh. A, Vazhdoni, vazhdoni, jo, vazhdoni, jo, Ja se vazhdoni. shket, ja se shku. E kry. Ani vetëm se vi. Se kam tu kurit për pak. Faleminderit shumë. Ja për s'ka bërë na njerëz jena. Puna. Haj pas, tu Po, e tjera. pas, tamam puna, tamam puna. Haxho. Alhamdulillah, alhamdulillah. Haxho, s'ka faj. S'ka faj, bacuk, nëse një me... U got pak, a? Jo, valloj, po, pak u gut, po edhe s'ka faj. Se një me ser mi ka dhonë qështu, gjithë e kom ashtru. Qashtu jem konë. Qa me bë, e prenoj. Jem konë, dalla vergjie, qiv jashtë, sen s'kom lënë pa bon, po, inshallah, me kësi jo, në 2 milion ketë mi bon, mo me bi, edhe mo mu këthy që duhet në zotit se valloj ballë mo. Dera e pendimit Haram është në hapur. trit, haram pleshnit, nuk shkën. Ja, Dika duhet mu këthy. Edhe unë e kom vendos, huq, faleminderit shumë apo Allah. Inshallah shimi për të mirë. Allah Më ka zënë të rëndësirë në telefon kur kena munis. Po me emën zotit. Dalë në 2 sahat para ku e dalë në aeroport. Po me emën zotit. Ha, Inshallah faleminderit shimi, ja shumë. kemi Emër tjera. e Zot, shumë Dua shumë. pranume. Amin. Emër e Zot, shumë shyqyr për ty. Emër e Zot, faleminderit shumë që ma mësova me shku në qapë, me kriju umrën. Mundësoma o Zot me mëshirën tonë, edhe me më falë, ka të kthehna, m'u kthy në shpi pa gjynahe, qysh kur më ka falë nona, shumë kam bebë. Për të mirë, hë, selam alejkum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mirë se vjen. Mirë se vjen mixha Habib.